Nuk është kufiri midis Shëbaz dhe Meksikës. Nuk është kufiri midis Indisë dhe Pakistanit. Nuk është kufiri midis Izraelit dhe Palestinës. Ky është kufiri midis Republikës së Shqipërisë dhe Republikës së oligarkëve. Aty përbanes është toka juaj, Dem Babaden, toka e shatarëve të Zvërnecit, është toka e Republikës së Shqipërisë. Ndërkohë që një qeveri fund e krye korruptuar, fund e krye që është ulur në gjunjë oligarkëve, vendaset huaj, po merr tokën tuaj, po merr atë dheun ton, po e rrethon me tela me gjemba, po na ton me shtetin. Lexova një artikull tek reporteri që thoshte që kanë dalë një 2 a 3 pronarë që kanë marrë gjithë të tokë. Pyeta fshatarë dhe tha ata nuk janë fshati tonë. Dhe kjo që po ndodh Zvërnec, po ndodha në këndë për Shqipëri. Fshatarët, ata që jetojnë aty brez pas brezi, ata po shpronsohen. Po shpronsohen në mënyrë të palishme, po shpronsohen në mënyrë të pamoralshme, po shpronsohen në mënyrë antikushtetuese, po shpiken pronar nga hiqi në mënyrë që një grusht banditësh, i keni parë kush janë? Bandit zonës, bandit kryeqytetit, oligark, vendas dhe tuaj janë bërë të gjithë bashkë për t'ju shpronsuar ju dhe për ta marrë të gjithëve ne atë dheun. Nuk është rasti që këtu sot nuk ka asnjë televizion. 5 veta të mblidhen për një protest kot. Në Tiranë do kesh 10 kamera e 5 protestues. Këtu ka qindra banorë që kërkojnë drejtë e tyre, jetë e tyre dhe televizion të oligarkëve. Ata që na gënjejnë mëngjes, drek, dark, heshtin gjithandej se këtu kush ka përballë oligarkët vendaset tuaj, kastratin e dreqin diri kushterin, mbyll gojën dhe do të marrë zarfin dhe të pasurohet, pa them herë. Pasurohet kurrizin tuaj rrafpar, madje kurrizin. Hapësirë brananesh duhet të kthehet pronarëve të ligjshëm dhe duhet të kthehet një orë më parë Republika së keni gjithmonë në krah, dhe po ju them, ta vazhdojmë të luftë se nuk po luftoni vetëm për veten tuaj, po luftoni për qindra mira shqiptarë, që ju, që s'po shpronsohen si ju, anën pa Shqipërisë, nga veriu e ju. Prandaj të luftojmë dhe të shpëtojmë sot Zvërnecin për shpëtuar nesër gjithë Shqipërinë. Ju